Do doja qytetarë që numrojnë lekët e fundvitit dhe jo ata që vinë në bulevard me Range Rover dhe i përdorin ata si mish për topat e luftës për pushtet. Do doja të shikoja qytetarët e së nesërmes dhe jo fantazmat e së shkuarës, jo komunistin e fundit e Evropës që kërkon të rivi sërish në pushtet. Pi ujë, Sali, ku do t'jesh, është vap dhe të pret një mbasdite e lodhshme në shesh, ty dhe flamujt e lodhur të protestës tënde vetmitare dhe private, po kërkon të rishpikësh vetë vetën, por t'i e di edhe vetë se ujë ytë ka sosur. Ke thyrë ka shpesh gotën tonë, ngri furtunën e radhës në gotën tëndet përbashkët, dëmto mjedisin tonë përbashkët, ka ko grupi, por mos kujto se dhe ata që ke rotull nuk e din që janë thjesht mercenar në një luft që nuk ju përket. Për paradoks, protestuesit më të ashpër ndaj kësaj qeverisje, të pak naquit më të mdhenj me këtë qeverisje, do t'i keni përballë. Do t'jetë në katin e dytë të kryeministri Sali, aty nga ku ti shije gardën që qëllon të mbi protestusit, do të shosh jo kryeministrin, por krye protestusin. Faleminderit. Mbyllen diskutimet dhe vijoj me paraqitjen e amandamenteve.